Shumë e varur nga importet për nevojat e saj energjetike, Turqia shton ndjeshëm përpjekjet në kërkimin e hidrokarbureve dhe tashmë po zhvillon fushën e gazet natyror prej 710 miliard metër kub në detin e zi, e cila u zbulua në gusht të vitit 2020. Në prill 2023, vendi filloi pompimin e gazet natyror nga fusha e Sakarja në rjetin kombëtar përmes një tubacioni të lidhur me impiantin e përpunimit të gazet natyror Filios. Dhe sapo projekti në fjalë të arrij kapacitetin e plot, ai do të mbulojë afërsisht 30% të nevojave vjetore të vendit për gaz natyror. Ministri turk i energjisë Bayraktar theksoi nevojën për të rritur kërkimin e burimeve vendase për të reduktuar varësinë nga importet e energjisë. Ai shtoi se vendi duhet të eksplorojë dhe prodhojë naftë, gaz natyror dhe qymyr, nëse ka minera, ar, bakër dhe zinc. Duhet të zbulohen dhe zhvillohen. Një nga synimet në vizionin e vitit 2053 të paraqitur nga presidenti Erdogan është i jepet fund varësisë energjetike të Turqisë. Rreth 3.5 milion metër kub gaz natyror, ekuivalente me nevojat e gazit të 1.4 milion familjeve, janë konsumuar nga fusha e Sakarja deri më sot. Fluksi gazit natyror në rjetin e Turqisë arriti në 51.48 miliard metër kub në vitin 2023, 8% më pak nga viti në vit sipas të dhënave zyrtare. Rënja e nivelit të prurjeve u lidh me motin më të ngrohtë se sa pritej për muajt e dimrit, duke çuar në uljen e kërkesës për gaz natyror. Mund të ketë një hendek deri në 5% midis konsumit total dhe sasisë hyrëse në Turqi, e cila gjithashtu eksporton gaz natyror. Turqia ka derdhur miliarda dollar për zgjerimin dhe forcimin e infrastrukturës dhe rjetit të gazit natyror. Ajo do përpiqet gjithashtu të trajtojë ndryshimet klimatike dhe të sigurojë një të ardhme më të pastër të energjisë. Ministri foli dhe për ndërtimin e termocentralit të parë bërthamor të Turqisë në provincën e Mersinës në bregun jugor të Mesdheut. Termocentrali bërthamor Rakuju, i ndërtuar nga kompania shtetërore ruse e energjisë atomike Rosatom, do të ketë 4 reaktor dhe do të sigurojë 10% të konsumit të energjisë elektrike të Turqisë. Funksionimi i reaktorit të parë pritet këtë vit dhe termocentrali do të ketë një kapacitet total të instaluar prej 4800 megawatt. Ai vlerësohet të kushtojë rreth 20 miliard dollar dhe pritet të jetë plotësisht funksional deri në vitin 2028. Fabrika është pjesë e planit ambicioz të Turqisë për të trefishuar kapacitetin e saj të energjisë së rinovueshme deri në vitin 2053, ndërsa ajo do përpiqet të bëhet ekonomi neutrale ndaj karbonit. Siç vënë në dukje Daily Sabah, qëllimi përfundimtar i vendit është të rrisë kapacitetin e tij të prodhimit të energjisë bërthamore në 20 gigawatt, pothuajse 4 herë më shumë se sa mund të prodhojë centrali Akuyu. Turqia është në bisedime me disa vende, përfshirë Rusinë, për të ndërtuar një termocentral të dytë në qytetin Sinop të detit të zi. Për të zbatuar programin e saj ambicioz të energjisë, Turqia arriti buxhetin e saj të minierave këtë vit me 34% në £106 miliard.